السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ابن القيم رحمة الله عليه لابن تينا ونك مدارج السالكين برمانت مبرترت اهيريتت تسلت امبرترت اهيريتت كوش امبرترت اهيريتت مبرترت اهيريتت كابر تشلم بس ديكس دوما فهم po gjithashtu ata do të jenë të zgjedhurit edhe në ahiret, jo vetëm se në varr, por edhe në ahiret me të mirat Allahut, me xhenetin që ka përgatitur Allahu për ta. Thot Ibn Qayyim, thot katër kategori për këtë umeti janë njerëzit e bëmirësisë edhe dobisë, e cila dobi është kalon tek tjerët, nuk nalet vetë ata. Nuk nalet vetë ata. Do të thotë njerëz që bojnë punë të mira, bojnë ushtrime, mi po e nalet vetëm për interesin e tyre. Janë njerëz namazit, njerëz të agjerimit, njerëz që e bojnë haxhin për veti, e bojnë umrën për veti. Do të thonë dobija leximit Kuranit, lexojnë Kuranin kështu me radhë. Mi po e përmendin Allahun ose gjë. Mi po dobija e tyre është ndalet vetëm te ata. Kurse një grup tjetër njerëzve janë ata ku dobija e tyre kalon tek tjerët, jo vetëm te ata, kalon tek tjerët. Do të kthehen kategori, katër kategori thot Ibn Qayyim rahimahullahu alayh. Edhe ka qenë njerëz të bëmirësisë, njerëz ku dobija e tyre kalon tek tjerët. Thot ata janë dietart. Thot janë udhëheqësit të drejtë, prisit të drejtë. Njerëz të xhihadit, njerëz të gjihadit, edhe njerëz të sadakas, lëmoshës, ata cilët e japin pasuri në knarësinë Allahut. Thot fa ha ula i mulukul akhira, këta janë mbretërit e ahiretit. Pse? Thot për shkak se dobija e tyre kalon të tjerët, dietari i mëson të tjerët. Udhëheqësi i drejtë u amundson njerëzve me jetu drejt, me jetu mirë, me pas mirëqenje, me pas bëmirësi, me pas drejtësi, mes në tyre, mos me pas pa drejtësi. Edhe kjo përfshin shumë njerëz, me thonë mirësi e tina, i ka të i kalu kufit. Njerëz të gjihadit gjithashtu, lutën cilën e bojnë ata, e bojnë që mua lesu tjerëve, me pranu islamin, me jetu në iman, besim, me shpëtu nga devijimi, me shpëtu nga hireti, kështu më radhë. Njerëzit sadakas, dhe qka, dhe të ta vazhdimisht japin për me knaqë Allahun e Zogjel, edhe u bëjnë dobi tjere, u alesojnë tjere, i shlirojnë tjere, u alergojnë vafërin tjere, e kështu më radhë. Dhe të sahef, sahef, hasanatuhum, më të zajete. Dhe të regjistrat e punëve të mira, atyre veç ushtohën këtyre kategorive të njerëzë. Të mirat, hasanat, umbushën. Peshorja e punëve të mira rënohet, thë qka wahun fi butunil ard, edhe ata vazhdojnë me qenë mrena tokës, edhe pse kam vdekur, atyre vazhdojnë një regjistër i mu plësu, subhanallah. Thë qka përderi sa gjurëmët e tyre janë gjallan këtë dynja, akoma njerëz e profitojnë për veprave tyre. Feja leha mi ni'metin ma gjelleha, thot, qëfar nimeti, thot, i madh, madhështor, sa nimet i madh, sa nimet i mirë, klumë të ata për këtë nimet, wa këramet e ma'a dhe me sa bujari e madhe, dhe prej kujt, prej Allah të zëvgjel, sa madhështore, thot, i ahtasë Allah, biha me jeshëm në ibadi, kjo është një veqëri, një që Allah të zëvgjel i ka vequ me ta robrit e ti nga robrit që a i dënë, këdo Allah o sëgjel. Dhe të këta e mbretërit, e vërtet cilët edhe pse janë në përvara, atyru vind të mira, të mbretët real. Për kështë ka krubi më, dhëtë me qenë e kujdeshëm. Që veprat e ti në këtë dynja, mos me qenë vetëm për vetën e ti, po më mënu me qenë veprat të cilët u bëndë o bidhë tjere. Edhe pse kam vdekur, vazhdojnë regjistri tyre më mush me sevape, me hasenate, me të mira. Allah o zëllë në bëhtë për atyre, sërët dobija jonë i te i kalën
Vetë vetë tona, edhe është gjithë përfshirëse, edhe pas dhejke son, e kësoj, me lena Allah të zogjel, jemi mbretërit e vërtet e real, jo ata cilët e posedojnë këtë njën, edhe janë zullum qarë, edhe nuk janë drejt me njerëzit, edhe nuk bojnë kur farë të bije njerëzit në këtë njën. O sallallahu ala nëbina Muhammed, wa akhru da'wana, alhamdulillahi, rabbil alamin.